njerëzore, thot Goethe, e ka të nevojshme të lexoj çdo ditë pak poezi, të dëgjoj pak muzikë, të shoh një pikturë të bukur. Kjo rutinë është e domosdoshme që shqetësimet mos zbehen farën e bukurisë që Zoti mbolli brenda shpirtit njerëzor. Po çfarë mund të pësoj një individ, një shoqëri, një komb, rutina e të cilit është mbjetesa dhe pamundësia apo kamja për të shijuar dhe për të prodhuar art në përditshmërinë e tij. Shqipëria ka kaluar kohrat e errëta, ku arti ishte dashur t'i nënshtrohet pushteteve, propagandës në një botë pa Zot, dhe për të krijuar është dashur shumë kurajo. Ka padur dhe kohë të qeta, por kaotike dhe të rëmujshme, ku vlera e krijimit nuk ja ka dalë të dominoj mbi shijet e rëndomta. Triumfalisht i pret populli udhëheqësit e Partisë Komuniste dhe të qeverisë organizatorët e fitores. Fara e komunizmit nuk e pati as pak të vështirë të lulëzonte në Shqipëri, sapo që u mboll në kapërcyel të luftës së dytë botërore. Ideologjia, kultura, ekonomia, politika, e gjithë jeta u shartua me këtë fartë kuqe që vinte nga lindja. Ajo e shëndroi gjysmën e kontinentit dhe veçanërisht vendin e vogël ballkanik në një hambar vuajtjesh, padrejtësish, shtrembërimesh nga më të mëdhat. Nuk e pati të vështirë në një vend ekstremisht të varfër, që edhe pse me një histori të lashtë, dikur të lavdishme, por prej shekuish të harruar, ra lehtësisht prej e diktaturës e një partije shtet për plot 45 vjet. Një parti që sundoi e vetme përmes krimit shtetëror dhe atij njerëzor. Që dhunën e dukshme dhe atë të padukshme e shoqëroi me një utopi propagandistike të padëgjuar më parë. Një propagandë që depërtoi kudo dhe tentoi që në ditët e para të saj të zëvendësonte ushqimin e vetëm shpirtëror, artin. Stalinit të shtrejtë, populli shqiptar i ka ngritur në shenjë mirënjohje një monument në zemrën e Avdevëve në Tiranë. Është një manifestim tjetër i fuqishëm i sukseseve që ka arritur arti ynë i realizmit socialist. Një nga veprat më të realizuara është busti i shokut Enver Hoxha. Ecim dhe marshojmë. Rrugët dhe mashet e Kosovës kanë vërshuar kurdoherë në veprat e artistëve tanë. Vim në këtë ekspozit dhe ymë si kurdoherë në ngjarje datat e historisë përmes kohërave. Ky është misioni, po themi, i propagandës në artë, që të edukoj masën, pra të krijoj, të formoj atë si pas interesave të saj, që do thotë që kjo masë mos i dali nga kontroli. Një fakt i tillë, në hyrje të viteve të sundimit komunist, na bën të hedhim vështrimin në të shkuarën. Çfarë përfaqësonte arti në Shqipëri në 10 vjeçarët që i paraprin diktaturës? Në hyrje të shekullit të 20, tri qytete shqyeshin përsa i takon kultivimit të artit dhe jetës artistike: Shkodra, Tirana dhe Korça. Shkollat e artit laik mungonin, ndërsa shkollat e artit besimit ishin pjesë e administrimit fetar. E dukshme dhe me vlerë ishte edhe puna e artistëve dhe artizanëve. Ata e trashëguan dhe e transmetuan në krijimtarinë e tyre stilin e artit pas bizantin lindor dhe atë klasik perëndimor. Kjo vjehire në format e dekoreve geometrike dhe floreale të sendeve të përdorimit të përditshëm, në zbukurimet e banesave apo edhe veshjet popullore. Artefakte të tilla ishin shprehje figurative me karakter fetar, simbolik, metaforik dhe zbukurues. Në to bie në sy qartësia e figurës dhe qëllimi i pasqyrimit të saj. Beti kjo e një arti praktik, njohës dhe informues. Mbi të gjitha, veti e një arti të thjesht, jo elitar, një art artizanal i zbatuar, jo i edukuar.
Në vitet 10-20 të shekullit të 20, në Shkodër filluan të shfaqeshin vepra artistike të pasura me detaje realiste. Në to pasqyrohej jeta e njeriu të thjesht, puna e tij, si dhe fenomene të përditshmërisë. Marubi i madh na sjell fotot e para realiste. Piktori Koli Dromeno, i cili ndëron jetë në 1939 dhe gjatë kësaj periudhe mbante pranë zënësin e tij Simon Rota, krijoi një art pamor bazuar në figuracionin fetar dhe alegorinë realiste. Simon Rota në vitet 30-40 u shfaq me një krijimtari të pasur realiste, me frymë romantike dhe shprehi të thjeshta njerëzore, duke u shkëputur ndjeshëm nga arti fetar dhe duke shtruar bazën e artit laik në qytetin e tij. Një fenomen i tillë, thuajse i njëkohshëm, u shfaq edhe në Korçë nga Vangjush Mio, i cili krijoi një art realist me shprehi impresioniste. A i vinte i edukuar nga shkolla rumune dhe ajo e Romës. Në vitet 30 u qel shkolla e parë e artit e quajtur Shkolla e Vizatimit. Rëndësia e saj është e madhe edhe për faktin se formëzoi një grup artistësh të rinj, të cilët në vitet 40 u shkolluan në Itali, Francë, Greqi, Rumani dhe Jugosllavi. Gjatë viteve 1928-1938, Mbretëria Shqiptare dhe Qeveria e Italisë lidhën një sër marrëveshjesh për zhvillimin e arsimit dhe edukimin e rinisë shqiptare në shkolla, universitete dhe akademi jashtë Shqipërisë, duke qenë se brenda vendit ato mungonin tërsisht. Në ato vite u shkollua një grup artistësh, të cilët në bazamentin e tyre krijues kishin realizmin akademik, sigurisht që secili shpërfaqi dhe individualizmin e tij. Në Shqipërinë e viteve 40, arti përfaqësohej pikrisht nga ky grup i vogël artistësh profesionist, të cilët ruanin në tërsi frymën romantike e patriotike të kohës, të trashëguar nga vitet 20. Kjo tablo minimaliste artistike vazhdoi e till edhe gjatë luftës së dytë botërore. Me përfundimin e luftës së dytë botërore, në euforinë e çlirimit të vendit nga njëra anë, por edhe në ndrysninë e ekzekutimit të të ashtuquajturve tradhtarëve të popullit nga anën tjetër, si dhe të arrestimeve të përfaqësuesve të klasës së pasur e grabiteve të pasurive të tyre, ky grup artistësh filloi një jetë të re artistike. Ata në një farë mënyre u piketuan dhe u përfshin që në vitin 1946 në rolin e mësuesve të artit në shkollat e para shtetërore të çelura në vend, siç ishte edhe liceu artistik, i krijuar në vitin 1946. Por kemi patur profesor shumë të mirë. Profesori tim kryesor që ka qenë për pikturë, ka qenë Sadi Kaceli, që kishë mbaruar në akademin në Francë. Pastaj ishte Odise Pascal, që kishë mbaruar në Torino. A i në bënde skulpturë, neve të pikturë skulpturë sekundare. Kje që dhe na i të historinë e artit, çuditërishtë, kur e kam konstatuar dhe më voni që kam qenë ka akademia, na i ka dhenë shumë mirë, do me thënë të reduktuar, por të saktë historinë e artit. Dhe kishin profesor Abdurrahim Buza, që në bëndë dekoracion, dhe gjithë këta kishin studuar në Perëndim, dhe kënë profesor që ndërtuar liceun artistik, shkollën atë profil të liceut artistik, e ndërtuar mbjeto baza dhe mbjeto programe. Roli i këtyre artistve do të shërbente ideologjisë së re komuniste. Ky artist përmes propagandës së partisë duhet të ndikonte përmes artit të tij në formimin e një kulture politike ideologjike marksist-leniniste, kryesisht përmes atij që konsideroi arti i realizmit socialist.
arti i realizmit socialist, pavarësisht se nuk fillon totalisht që në fillim, që në 44-ën, por e merë fizionominëve pra të qartë, në fund të viteve 50, fillim viteve 60, fillon dhe tregon pushtetin e vetë ndaj edukimit për masën. Në studion e ti i shohim duke punuar piktorin Salish Jaku. Nga tablot e këti ish liceisti, na përshëndet jeta e re, na frymëzon heroizmi viteve të shkuara, ndjejmë fladin e freskët të ditëve tona, i buzëqeshim të ardhmes. Shqiptarët ju nënshtruan kulturës sovjetike, dhe artistët e edukuar në shkollën e vizatimit dhe në akademi të arteve në Perëndim, u kushtëzuan dhe u vunë nën presion në një formë apo në një tjetër, kush më shumë e kush më pak. Ata u shtrënguan të bëjnë pjesë e fillimit të ndërtimit të kësaj kulture figurative, realiste e populiste, që në vitet 60 do të sundohej nga mega makina e metodës e realizmit socialist e importuar nga shteti sovjetik. Në veprën e tij, mëshirohen në mënyrë dinjitoze parimet e realizmit socialist. Formohet edhe metoda realizmi socialist, e cila nuk është se e ka lindjen në territorin shqiptar, por e ka në një territor shumë më të madh, siç është Bashkimi Sovjetik, i cili sjell, si thua, të gjithë informacionet se si do të zhvillohej kjo metodë në vendet e lindjes, ku përfshihemi dhe ne fuqimisht. Kështu që ishin, si thua, pesë parime bazë të kësaj metode të realizmit socialist, ku lulëzon partishmëria. Partishmëria në art. Duket pak abstrakte sot në ditët tona, por nëse marrim një vepër dhe analizojmë dhe shohim që pesë parimet bazë, pra karakteri kombëtar, formimi i njeriu të ri, forma që duhet i jepesh, pra duhet ishte figurative, elementet e socializmit, pra po themi një yll, një pushk, një kazëm, një shall i lidhur, një grua fshatare, një grua punëtore etj. Etj. Më njëherë përcakton që ti je në këtë suaz të zhvillimit të këtyre pesë parimeve. Ndërsa filli i partishmërisë ishte që ky personazh, ky njeriu i ri, ishte i gjithë në entuziazëm, pra ishte i gjithë i gëzuar, të ndjehej sikur gjithçka që zhvilloi brenda këtij sistemi ishte, si thua, në një mënyrë perfekte, nuk ishte asnjë lloj çedimi negativ. Mohonte individualitetin, mohonte individin, mohonte përjetimet individuale të artistit dhe e rreshtonte artistin, ishte shumë integruar me propagandën e regjimit. Kishte ndikim se ishte e vetmja mënyrë që ti duhet të ekspozohesh dhe të përfitoje studio, punë, pra të jetoje, edhe të krijoje pastaj. Arti është mjeti ndoshta më efikas që njeriu të gjej autenticitetin e vet, të shpreh autenticitetin e vet dhe duke krijuar, duke nëpërmjet artit e shpreh atë, e jeton autenticitetin e vet dhe transmeton shumë gjëra të reja. Në këtë aspekt socrealizmin mund ta quash të kundërtën e kësaj, sepse ishte një art që të fuste në këtë realitetin, bëj siç bëjnë të gjithë. Kjo është të largosh me fjalë individualitetin e artistit, e gjithë përjetimin, dhe ta bësh uniform me atë realitetin imaginar, me imaginatën, imaginaren që kërkonte propaganda. Instalimi plot dhe i qartë i kësaj metode, realizmit socialist, nisi në fillim të viteve 60. Sundimi i krijimtarisë së porositur dhe angazhimi artistëve kryhen në përmjet organizatës politike e cila ishte lidhja e shkrimtarve dhe artistëve të Shqipërisë, e cila mbikëqyrte të gjitha prodhimet e asaj periudhe. Qëllimi final i propagandës është krijimi i njeriu të ri. Një sistem i tillë e shndëron artin në vegël të një qëllimi final dhe i heq atij misionin real. Kjo ishte metoda e realizmit socialist, të cilën rëndom e quajmë arti i realizmit socialist. Vendosja në krye të secilës prej tyre e artistëve aktiv komunist apo antarëve të Partisë Komuniste ishte forma më e mirë e kontrollimit të krijimtarisë artistike në të gjithë vendin.
Lidhja e shkrimtarëve dhe artistëve udhëzonte realizimin e veprave të caktuara nga artistët dhe organizonte ekspozimin e tyre për publikun në mjediset e galerisë së artit. Lidhja nuk mund të ndërtohej pa njeriun dhe natyrisht pa artistin. Artistët që u edukuan në shkollat e larta të artit në Bashkimin Sovjetik, Rusi dhe në vendet të tjera të lindjes socialiste, erdhën të përgatitur si artist profesionist, por edhe si artist të cilët ishin të detyruar të zbatonin parimet politike bazë të metodës së realizmit socialist. Gjithsesi, ata ishin një nivel më cilësor. Ne themi Bashkimi Sovjetik, themi dhe ardhja e metodës realizmit socialist, por ato janë kombe të mëdha. Edhe realizmi socialist rusët e kanë bërë në një mënyrë krejt fantastike, krejt në një nivel cilësor estetik që nuk krahasohet me atë që ka ndodhur këtu në Shqipëri. Ktu mund të veçoj disa nga artistët që studiuan në Bashkimin Sovjetik dhe sollën prandaj shkollën e pastër të tyre dhe që bën një art realizmi socialist i cili është shumë më cilësor se sa një art që vinte mbas këtyre viteve që ata studiuan. Artistët që i përkisnin brezit të shkolluar në Perëndim dhe ata që ishin kthyer nga shkollat e lindjes, përbënin edhe elementin e duhur njerëzor për krijimin e shkollës së lartë të artit në Tiranë. Shkolla, lidhja dhe artistët pedagog u bën arma propagandistike në dorën e politikës diktatoriale komuniste, e cila u përdor më pas për edukimin e masave popullore me ideologjinë e saj. Megjithatë, edhe pse nën diktaturë, pati artistë që e kërkonin lirinë e shprehjes përmes artit. Edhe pse të edukuar në shkolla të lindjes socialiste, disa artistë ishin të bindur dhe e demonstruan në një farë mënyre bindjen e tyre se arti ka dhe zhvillime të lira, individuale dhe të pavarura. Kjo bëri që ata të përhapnin një frymë liberale, edhe pse në një lloj ilegaliteti dhe fshehtësie. Disa prej tyre krijuan fshehtas nëpër studiot e tyre një art disi ndryshe, që frymëzohej nga ato pak hapësira lirie që i thithnin si ajrin e pakët nga revistat e artit që gjendeshin në bibliotekat kombëtare apo gjetk. Megjithatë, thelbi kësaj qasjeje mbetej edukimi i marrë gjatë periudhës së studimeve jashtë Shqipërisë. Realizmi socialist është tematik në radhë të parë. Kurse unë bënja pejzazhe më shumë, natyrat qeta, mirësha me temat e përjetshme të pikturës. Mund kem 2-3-4 punë që mund të jenë të realist, që me gjitha të unë i minë janë nga realizmi evropian, shëmbullë, jo nga realizmi socialisti mirë fillë. Për shëmbullë rëzimi aeroplanit që kam bërë unë, e kisha parë një skendë të ti në fshatin tonë, po është marrë nga piktura realiste spanjole, për shumë shëmbullë, ne kam kompozuar në atë mënyrë paka shumë. Censura ishte, edhe detyrimi që njeriu krijon edhe atë kjo autocensur. Do me dhe një farë autocensurë ishte, ajo ishte e, pa evitushme, por unë gjithmonë kam patur një liri të brendshme timen. Një liri që e ndjenja, kupton, e kisha të brendshme, nuk atë s'ma ikte do njeri. Natyrisht, kjo ndodhte me më profesionistët, me artistët më të talentuar dhe më të mirët e tregut të artit. Të tjerët ishin pjesë e ushtrisë së madhe të mënyrës unike të krijimtarisë, realizmit socialist. Pikrisht kjo trysni, ky uniformitet, u ashbëri dhe prishi që në gjenezë shpirtin e artistit. Pasojat e dukshme ishin humbja e individualitetit dhe futja në rresht. Në vitet 70 kemi një tjetër situatë. Duket se një puiz lirie dhe modernizmi po fryn edhe në artin dhe kulturën shqiptare. Vitet 69-73 janë vitet cilat filluan të kishin një lloj lëvizje për të kërkuar një formë të re, po brenda përmbajtjes së realizmit socialist. Pra përmbajtja nuk ndryshonte, ndërsa format artistët filluan të kërkonin, siç janë mbjellja e pembe për shembull, vepra e Edi Hilës ose vepra e pika yjeve të mëngjesit të Edison Gjergos,
ose dhe disa veprat të tjera të cilat në sot në mënyrë krejt të qashtër, i shofim se sa delikate kanë qënë për të thyër normën e fort të metodës e realizm socialist. Pra sa ta së shprejhe socialiste, pra për të thyër atë, dhe ka pas përpjekje të jashtë zakonshme. Për mua është një fatë shumë i madhë që ata kanë egzistuar. Dhe kanë dhënë si thua shkëndia edhe brënda metodës e realizm socialist, për të krijuar më pas një element shumë të dukshëm të atyre veprave që ne këtu në galeri i quajmë edhe vepra cilësore, dhe që mendoj që s'do hiken asnjëherë nga muret e saj për këtë arsye. Ekspozitat e pronderës janë shumë të rëndësishme, sepse atje u pa një grup i rëndësishëm artistës të cilët i bën, si thua, një zmet shumë të fort formës. Midis se kemi një valle, po themi për para kooperativës, ku kërcejmë shatarët. Ama forma se si e ka sjell, eliminon me njëherë këtë lloj përmbajtje socialiste të asaj kohë. Ajo që një dredhje e shtetit, ajo e la këtë periudhë, për arsye që të kuptonte se cilët do ishin ata që do kalonin gardhin. Dhe kjo ndodhi vërtet. Pati disa që e kaluan këtë gardh, dhe ata e psuan. Gjërat pastaj filluan të merrnin trajta shumë më të egra. Kjo ndodhi pastaj kur u bëi plenumi i famshëm, ku u folën shumë gjëra për artistës, Bires Mehmet Sheu arriti deri atje sa tha që të shkojmë në për studio artistëve, të shofim qarë bëjnë ata aty brënda. Me një fjalë donin të hynin brënda njëriut. Dhe situash sankcionoi gati me ligjë se çfarë duhet të ndodhte më tej me artin. Dhe është një periudh pak e egër, 74, 80, 82, është periudh shumë e ashpër. Edhe në për akademi, e pra në Institutin e Lartë të Arteve, ku përgatiteshin artistë të rinj, por edhe në për ekspozita, por edhe në, po themi, në çështjet e artistit për të vajtë dhe për të njohur jetën. Pra filluan artistët të gjithë shkonin dhe të shpërndaheshin në fshatra, në uzina, në minera dhe për cilë prejandej situash subjekte nga puna e përdiqme e njeriut në kohën e komunizmit. Unë baj mënd një grua, Biles, emrin nuk po jo them, se të shoqin e saj e kam pasur shok në punë për një kohë shumë gjatë, që filloj të vinte tek shpia jonë. Djemë të minë atë ko ishin lice. Dhe fillimisht ajo erdi dhe tha, a mund të le bicikletën këtu tek ju? Se kam frik të le para liceu, se mos ma marri dikush. Edhe ne me shumë dashuri, këtëm posio, lërë. Edhe filloj të afrosh, hyrin në familje, vinte pinte kafe në basë shkollës e njërën tjetërën. Mbara djali shkollën dhe unë dam, ajo së erdhi më. Masira komunizmi, një ditë në vjen shpi duke qarë. Edhe në thotë, të më falni, këshu, më kishin detyruar, të vjen të kju, të shikonja qarë bënin shpi, qarë mese mereshit, mese meret alushi, por ju japë fjallën e nderi ta që unë s'kam thënë asgjë. Pra, me një fjallë, ka që i sofistikuar ishte ajo rënd dhe prandaj jetoj e gjatë. Regjimi prangos Max Velon dhe Alio Sekun, i eshte drejtën e krimtarisë Janaq Paços, Edi Hilës, ndalon të ekspozojnë artist si Alush Shima e Arben Basha. Shumë të tjerë të rinjë të vjetër kritikohen e anatemohen. Shoku tim, për shemb, që ishte Max Velo, unë e mora, jepte deskriptiv në Institutin e Arteve, u burgos, nuk kuptonja pse u burgos, tani ai mund të ketë patur edhe shkaqe të tjera, po
më shumë i atribuan fjalët që thoshte për artin modern, dëshirat, dashuria për artin modern e kështu me radhë. Po i njihja dhe ata të tjerë që burgosin, ishin piktor me dëshira për të bërë diçka të re, gjithnjë. Duhet të bëjë një pak a shumë atë që quhej realizmi socialist dhe duhet të mbashë strikt asaj doktrine. Unë kisha një arsenal të madh gjërash që po të vinte rasti për të më thrirë, unë isha i vdekur, kuptohet. Me ato punë që kam pasur, unë s'kisha shpresë. Që mund të thoja unë kur e kam bërë emberin si përbindës? Që mund të justifikohesha? Studentët nuk janë vetëm skulptor e piktor, aktor e muzikant. Ata janë ushtarë si gjithë populli ushtarë, të gatshëm në çdo moment alarmi. Sundon frika dhe censura. Autocensura shndrohet në një mënyrë funksionimi. Shtohet vetkontrolli. Në këto rrethana të reja të masave drakoniane ndaj artit, gjithë secili në përpjekje për të mbijetuar si njeri dhe si artist, u detyrua të gjente forma të reja ekzistence apo dyzimi. Dyzimi ishte i domosdoshëm atëherë. Nuk kishte rrugë tjetër. Në shtëpi, unë kam ndjekur unin tim që nga fillesa deri në fund. Zakonisht unë atëherë e ktheva mënyrën e punës dhe fillova të punoje grafika. Grafika në letër, po jo grafika të shtypura, po grafika vizatime, ato kishin më pak vënd. Se pikturat janë masive, s'ke ku i fut kaq shumë. Dhe kam punuar atëherë goxha rreth gati 4-5000 vizatime. Ai ishte një njeriu i deformuar i kohës. E ndjeja veten më, si thua, më qetë përpara zhvillimeve që përplasesh çdo ditë. Ajo vërtet ka qenë një periudhë të merri për ne, sidomos për njerëzit e artit ka qenë një periudhë e paimagjinueshme, ku shteti me çdo mënyrë donte të hynte deri në zemrën e njerëzve të artit. Gjatë kësaj periudhe krijohen vepra arti të bashkuara me ideologjinë komuniste dhe në shërbim të plot të diktaturës. Ideologjia shndrohet në komponent kryesor të artit dhe ky i fundit është tashmë dukshëm një mjet propagande. Pra, kur ti bësh i vetëdijshëm që ky realitet që po pikturon, po përshkruan letërsi, është gënjeshtër, si duhet të reagosh? Ky është problemi i madh për mua i asaj kohë dhe i kësaj kohë, se është problemi i mos mendimit, themon, do më thënë, kur njeriu bën si që bëjnë dhe nuk mendon më, nuk shtron më dilema mbi ato që ka bën. Për të mbijetuar, ore, është e mirë kjo që përbëj unë, është e keqe kjo që përbëj unë. Në qëse unë për i bëj propagandë Enver Hoxhës, është e mirë, apo është e keqe? Me qënë sa i realiteti ishte imponuar në mënyrë aqë të egrë, këto dilema nuk janë shtruar nga të gjithë, nga shumica, por kanë bërë si që bëjnë dhe kanë zhvilluar këtë loj arti që në thelbin e vetë i ka shërbyer asaj propagande, i ka shërbyer asaj gënjeshtrës madhe që thash. Veprat monumentale urbane, skulptura, piktura, mozaiku, që bartnin qartësisht tiparet e realizmit socialist, porositen nga hierarkia politike dhe krijohen nga artistët. Më pas, vendosen me pompozitet në sheshet e zonat e dukshme të qyteteve në të gjithë Shqipërinë. Liceu Artistik dhe Instituti i Lartë i Arteve ishin dy institucionet arsimore që krijuan brezat të tërë artistësh të këtij formati.
Sistemi institucional i politikave kulturore gjatë kësaj periude harton të gjithë programin arsimore kulturor i cili ishte plotësisht në shërbim të diktaturës. Në diktatur ishin të gjitha të rregulluara mjaft mirë. Pra, nëse sistemi i artit fillon jo thjesht vetëm me, po themi me organizatën e lidhjes shkrimtarëve të artistëve të Shqipërisë, e cila u përhap në të gjithë qytetet e Shqipërisë, madje edhe në lokalitetet e këtyre qyteteve, dhe organi kryesor ka qenë drita e cili shpërndahej në të gjithë vendin, dhe në këtë organ, drita dhe nëndori, po nëndori dilte në një kohë pak më të gjatë, një mujore, ndërsa drita një javore, atje, po themi, vendoseshin, botoheshin të gjitha parimet, botoheshin të gjitha elementet e ri që dilin nga burimi, pra nga komiteti qendror e deri poshtë, pra ishin krye artikujt e parë, dhe më pastaj të gjitha artikujt ishin të mbarsur me këtë lloj propagande. Kur ti e lexoj artikullin, patjetër do gjeje atje mbi 10 herë fjalën parti, komunizëm, punëtor etj. Në gazetën Drita shpeshherë gjeje dhe botime interesante ku flitet për artistë të cilët ishin realist, viheshin me qëllim për të thënë që ti deri këtu e ke kutin për të ecur. Militantizmi në art është i pashkëputur nga partishmëria proletare, nga pozicioni ideor estetik i artistit që shprej interesat e klasës, që krijon vepra në shërbim të popullit. Realizimi partishmërisë kërkon të udhëhiqemi kurdoher nga ideologjia dhe politika e partisë. Galerinë e Arteve ekspozoheshin vepra me tema të mirë përcaktuara. Ato ishin boshti i krijimtarisë artistike duke filluar që nga fundi i viteve 50 deri në vitet 90. Këto tema krijoheshin nga ideologët e lidhjes së shkrimtarëve dhe u përcilleshin artistëve më në zë të regjimit, por edhe atyre që përfshiheshin, të cilët merrnin pjesë në ekspozitat kombëtare apo lokale. E gjithë kjo krijimtari kanalizohej dhe shpërndahej në fondet e galerive të qyteteve dhe sidomos në fondin e Galerisë Kombëtare të Arteve, në institucione të larta administrative dhe politike, në shkolla, kopshte, spitale, salla mbledhjesh, objekte social-kulturore, vatra e shtëpi kulture, pra kudo ku punohej dhe zhvilloheshin veprimtari të përditshme njerëzore. Kudo ku mesazhi i tyre mund të përcillej sa më masivisht publikut, dhe kjo në të gjithat sepat e vendit pas një dallim. Një përhapje e tillë kaq të gjerë e ideologjisë përmes artit, u arrit në mënyrë të përsosur nga makineria perfekte e propagandës komuniste. Kjo makineri, të gjitha ingranazhet e saj, financoheshin drejt për së drejti nga buxheti i shtetit, nga maja e piramidës hierarkike. Është komiteti gjithmonë qendror, i cili ka pas, si thuash, këshilltarët e vet të artit, ka pas informime në komitetin qendror për çdo lloj arti, për çdo lloj ekspozite, po themi, për çdo lloj artisti i cili ndërmerrte për të bërë një vepër shtetërore, një mozaik ose një monument, pra ajo është pika më lart. Pastaj fillon dhe shkon më poshtë, shkojmë tek lidhja e shkrimtarëve dhe artistëve dhe më poshtë më pas tek degët e saj në të gjitha rrethet. Dhe mos harojmë, brenda institucioneve kanë qenë, po themi, komisarët politik ose sekretarët e partive. Pra, arti ka qenë, si thua, çështje e propagandës. Në fillim të viteve 80 deri në vitet 90 shfaqin grupe artistësh që ishin kundër formës së realizmit socialist, edhe pse jo të përmbajtjes. Ata në një farë mënyrë u bën pararendës të lulëzimit të krijimtarisë ndryshe të pas viteve 90. Këta janë artistët e grupimeve që u edukuan nën diktaturë, në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë. Por që brenda vetes mbanin gjallë farat e ndryshimit. Shpirti i tyre krijues, rebelimi ndaj metodës së realizmit socialist ekzistonte, ishte aktiv edhe pse i fshehur. Rol të rëndësishëm në këtë periudhë kishin dhe pedagogët e rinj.
Ata shpesheri kërkonin studentit të krijonte në një frymë më liberale, por krejtësisht profesionale, pa cënuar sistemin realist të krijimit figurativ. Ne vinim nga një edukim i fortë i shkollës së realizmit socialist, siç ishte liceu. Dhe pastaj në akademi, na zgjati, domethënë 2 vjet kjo lloj discipline e fortë. Me modelin... Si që ishte programu me shkolle e atyre viteve, do më të që kishte shkolla e lindore, se mund të quajte ka të periudën realizm socialist. Më vonë, kërkonim një lloj ndryshimi dhe ne, për të evolu, për të protestu në një lloj forme dhe artistike dhe edhe lirie. Shkëputen qindra vet nga populli dhe drejtohen tek monumenti i Enver Hoxhës. Dhe në orën 14:05 minuta ata rrëzojnë monumentin. Vitet 1990-1991 sollën ndryshimin e madh politik, ekonomik dhe kulturor në Shqipëri. Kalimi nga një epokë në tjetrën u bë përmes ndryshimesh thelbësore. E sigurisht ai ideologjik ishte më i rëndësishmi. Shëmbja e diktaturës shëmbi gjithë strukturën e funksionimit të sistemit. Unë e kam pritur këtë liri dhe për këtë kam qenë qysh kur kam filluar këtë punë. Dhe ardhja e saj për mua ishte një gëzim i madh. Ishte një gjë që unë vërtetën në ato vite të erta unë se mendojnë se do të arrinja. Dhe çdo gjë që bënja, mendojnë të javlinja të fëmive, që ata në ofta mund kishe një fat tjetër dhe të kishe mundësi të faqnin veprat e babajt tyre. Por që ta prisnjën këtë ditë, jo, sepse në ato kushte që jetonim ne, ishte utopit mendoje që do vi një ditë kur njeriu të jetë i lirë të shprehë atë që ai do, si e mendon ai, gjitha këto. Pjesë e këtij ndryshimi u bë dhe bota e artit, edhe pse formimi i artistëve për të përballur me ndryshimet e menjëhershme ishte i mangët. Mbrojtja me teorinë e artit të realizmit socialist bërë që aftësia e tyre për të kapur dhe kuptuar artin bashkohor ishte shumë e brisht, gati e papërfillshme. Megjithatë, në fillim të kësaj periudhe, pati edhe momente proteste përmes artit. Po protestonim nëpërmjet formave të reja, domethënë të abstraguara. Kishim shpërthime derisa arriti momenti 90-s që nuk pyesim për asgjë, pastaj e kupton që fillesat e tyre, edhe pse kaotike, të pakuptueshme, përmes një forme e përmbajtje jo origjinale, herëherë të paqarta dhe pa fuqinë e duhur shpresë emocionale, ishin një rrugë sprovash të pafund. Si e gjithë shoqëria, edhe artistët ishin në garë për të kapur kohën e humbur, vitet e një arti bosh dhe të frenuar. Jo të gjithë ishin të suksesshëm. Shumë artistë u rrëmbyen nga ato tendenca që dikur ishin ndaluara, u rrëmbyen dhe kaluan në një lloj epigonizmi të jo të këndshëm, jo të vërtet. Disa nga komplekset e vjetra që kishin për pikturën e realizm socialist u deformun komplet, për shumë. Disa që ishin më të zgjut e vazhduan dhe e bën ndryshimin më normal. Ta bonin evolimin gradualisht, do më thënë, sepse dhe artet e mdhaja ndoshta kanë kalu në një disiplinë fort. Për shumë, Rilindja nuk ndryshote prej 100 vjetësh, kalon të një disiplinë, këto, pak luanin gjetjet artistike këshu të dukshme. Unë për vete i kam shfrytzu ato element, për shumë. Ata që mbijetuan në këtë gardë të egër dhe ja dollën të shëndroheshin dhe gjenin individualitetin e tyre krijues, ishin më të aftit, më të talentuarit. Ishin ata që u kujdesën për zhvillimin e tyre artistik dhe intelektual dhe që sigurisht e nisën epokën e re me një mendje të hapur e shpirt të lirë, por edhe me shumë fat. Asë e qoja ndërmënd që unë mund të hapë një ekspozit në Londër. Mendoj një piktor shqiptar i posa dalë nga komunizmi, me gjithë ato trauma.
Në harkun kohor të viteve 1991-2000, u krijuan kushtet që arti dhe artisti shqiptar të hynte në rrjedhën e zhvillimit të artit bashkohor ndërkombëtar përmes pranimit të lirisë së tij krijuese. Me pak fjalë, kjo do të thoshte zgjedhje lirë shprehjes së stilit, formës dhe përmbajtjes. Do të zhdukeshin plotësisht ndikimet politike të së shkuarës, mbarësjet ideologjike, presionet politike, kontrollet partiake. Do të hidheshin në koshin e historisë pesë parimet fatkeqe të realizmit socialist dhe do të mohoje gjithçka që ishte e lidhur me imponimet e periudhës së komunizmit dhe diktaturës. Në 10 vjeçarët që pasuan 2000-2020 kemi artistin e ri shqiptar që tashmë nuk e koncepton më epokën e realizmit socialist. Madje nuk ka asnjë inspirim prej saj. Lidhjet me të shkuarën duket t'i jenë shkëputur. Ai ka formuar personalitetin dhe individualitetin e tij. Tashmë janë shfaqur artistë shqiptar që kanë filluar të njihen edhe për tek kufive të Shqipërisë. Këta artistë, edhe pse shqiptar, bëjnë pjesë e botës së artit në vendet ku jetojnë, duke krijuar vlera të veçanta artistike. Në këto vite, arti zhvillohet në brendësi të mureve institucionale si ekspozita grupe apo vetjake, ku vend zënë edhe artistë të huaj dhe shqiptar. Kemi pjesëmarrjen në për ekspozita të mëdha apo bienale, në të cilat ballafaqohen veprat artistike, krijimtaria dhe vlerat. Artisti shqiptar është në një radhë me të huajin. Hapja ndaj botës së lirë, ndaj shumë llojshmërisë së rrymave, formave, përmbajtjeve e ndryshoi tërësisht artin dhe krijimtarinë artistike. E gjitha kjo e gjen pasqyrimin në prezantimin e ekspozitave dhe veprave të artit pamor në të gjithë Shqipërinë. Ndërsa artisti ka për qëllim që mos ta vër në këtë rast videokamerën tek fasadat, po mundësisht mbrapa pallateve, apo jo, aty tek jeta e vërtetë e njerëzve. Në këtë kuptim, ka dhe nga këta që i shërbejnë këti regjimit të ri, për mendimin tim. Ka 10-15 vjetë që kemë marrë nga Italia dhe nuk shofë implementim të kulturës. Nëse në diktaturë kishte një programim, koncerte, festivale, ekspozita që vinte nga lartë, këto nga poshtë ose nga galeria, po thuj se tani nuk... Njëta, mua më duket është jetë shurë kulturore dhe është tragjike. Edhe unë nuk them që du të ketë demokraci dhe demosit vinë në ekspozitat, shoj, po, në base, dhe kjo, Tirana është qyteti madh, metropolë, është me 1 milion banorë dhe nuk ka, ka vetëm shenjëza, kështu, të një non kulture, jo të kulturës. Po veprat rebele ignorohen, ose për shembull shikoni juve që ndodhë tek ne. Ku do në botë ka street art, apo jo? Dhe po të shikosh, ata janë të famshëm për pikërisht sepse shkojnë edhe bëjnë një provokim atje. Po të shikosh çka bër bashkia jon, i ka pushtuar gjitha këto hapësirat ku mund të bësh në street art dhe ka bër atë që ka bër gjëra neutrale, që mund të rrinë estetikisht, po s'kan asnjë provokim. Është një qeta që her pas here dhe ajo provokon, dhe ajo tërheq siç bën ai Banksy që provokon shoqërinë gjithandej. Ky artist mungon këtu. Ose shumë i pakët. Në këto kohë, arti duket se është lënë ende në ndikimin dhe interesat e politikave kulturore të sistemeve të ngushta partiake, edhe pse jemi në një sistem demokratik. Ka studime që tregojnë se edhe në ditët e sotme në mbar globin, arti bashkohor është një art politik dhe sigurisht edhe produkt i një makine të sofistikuar propagande, njësoj si dikur në komunizm. Megjithatë, arti i krijuar në vitet e epokës së komunizmit, pavarësisht mënyrës se si u krijua apo kujt i shërbeu, nuk mund të anashkalohet, as të mohohet, as të gjymtohet, as të masakrohet. Arti i asaj kohe duhet të mbrohet pasi është një segment i rëndësishëm lidhës në zhvillimin e historisë së artit në Shqipëri. Ky art duhet të pranohet për atë që ishte.
duhet të studiohet, të kuptohet dhe të konsiderohet si pjesë e trashëgimisë kulturore të vendit. Arsyet janë të shumta, por së pari mund të rendisim faktin se ky ishte një art i krijuar nga artistë shqiptar. Përmes kësaj krijimtarie, artistët dhe vetë arti u rritën në mënyrën e tyre dhe lanë një trashëgimi, sido që të jetë ajo. Figurat e këtij arti janë shprehje e një ideologjie që mund të kuptohet estetikisht vetëm nëse njohim më parë historinë e periudhës në të cilën ky art lulëzoi. Ajo krijimtari artistike jep informacion të bollshëm, si dhe detaje unike të rëndësishme të kësaj periudhe, të cilat ndryshe nuk do të mund të njihnim dot. Edhe pse figurat artistike nuk ishin produkti shpirtit lirë, por i ideologjisë dhe i shërbenin propagandës, ato gjithsesi janë përvojë artistike, madje edhe me vlera për post censurës ideologjike. Dostojevski në librin e tij Idioti do të shkruante: e bukura do të shpëtoj botën. Dhe si pas ti, e bukura shkon dorë për dore me të mirën dhe të vërtetën. Kjo vlen dhe për artet, artet e bukura. Në një bot ideale, arti e fisnikron njerëzin, por nuk ndodh gjithmonë kështu. Ka ndonjëherë forca të dhunshme të cilat e shpërfytyrojnë artin, epoka të cilat e varrosin krijimin dhe regjime të gënjeshtërt që e shndrojnë atë në propagandë. Sikundër, ka edhe artistë, të cilët heqin dorë nga arti i tyre dhe vijnë në shërbim të regjimit. Në kohët e errëta, shkëputja totale e tyre, siç e pam, mbetet vetëm një iluzion.